Një 17 vjeçar është gjetur e pajet në tualetin e shkollës profesionale Murialdo në Fier. Sipas policisë, nxënës jam inicialet AR ka shkuar në tualetin e shkollës dhe nuk ka dalë prej andej për një kohë të gjatë. Më pas personeli i shkollës ka shkuar për të kontrolluar ambientet e brendshme, ku rreth orës 14:25 të sentes e kanë gjetur 17 vjeçaren të shtrirë në dyshemen e tualetit. Menjëherë është lajmëruar ambulanca dhe ka nisur për në spital adoleshenten. Sipas policisë së Fierit, e cila nuk ka konstatuar shenja dhune në trup, ngjarja dyshohet ke ndodhur si pasojë një problemi shëndetësor ose helmim. Po bëhet këshyria nga mjeku ligjor për të dalë në konkluzionin e shkakut të vdekjes. Ndërkohë, të pyetur nga policia prindërit e 17 vjeçares me banim në Sheqisht, kanë pohuar se 3 ditë më parë vajza ishte vizituar në spital dhe mjekët i kishin thënë se ka probleme të shkaktuara nga viroza testinës.